varet për industrisë, onë e kisha thonë që është një farë balansi që du të me gjithë në dërmjet arktimit edhe në dërmjet uh, punës, uh, me një punë ku ka edhe liri shumë të tepërt besëm që kesh përdoret. Unë për këta për fatkesisht. kesh përdoret kë liri, uh, po onë e me ndëjtë që du me gjithë një farë balansi në dërmjet shëqnisë kolegiale, edhe që ta kështë atësik në kur i ki durç që ti me bu punën të anë, mu të besu puna, nuk ka një gjenjë matë mirë, kur ty të besot një punë edhe i ki dush lirë që ti me bu punën të amanë qysh, ti me në në qesh në smiti, se në fundë fundit për përse ta përpagu është. Po me këta tani një du të marrë dhe përgjithësia në që fëse nuk e bënë, në shmeja përgjithësia në që fëse nuk e ki bu mirë. Sigurisht. Këto lojnat që për bojnë after hours drinking, nga me bu koktel, ose ping pongu, ose biljardi, mirë janë, super janë po nuk ta mojnë punëtorin në punë as biljardi, as ping-pongi. Ta mojnë shëndeti me ndori mirë. Kështu që për me mujtë me bo atraktive një, një vend punës, o në që a, do të një farlej qasje pak ma të afert me pas me, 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 kolegun, jo me bo ashtu si shoke, kit ha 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 hi hi, po do të me pas një farë balancin mes aspektit të mirëfelt të komunikimit edhe kur do të më kryjdo me thonë puna.